Si është fakt situata tek lista vjosa, pra ekziston tashmë a ka mbledhje me që zonja Osmani pra është bërë presidente dhe nuk i takon tjet lidere e kësaj iniciative politike që kishte nisur para zgjedhjeve. A po takoni apo bëni mbledhje, çka po ndodh? Këto për hir të gjithë ata të cilët na mbështeten që ne të tregohemi shumë të suksesshëm edhe si listë guzo, dhe gjatë të zgjedhjeve të 14 shkurtit. Gjithashtu edhe në dhënien e kontributit tonë shumë të madh brenda listës së lëvizjes vendendosje dhe ajo sinergjia e cila u krijua, mendoj që rezultat dhe merit të veçantë kemi edhe ne ish 14 kandidatë për deputet për Kuvent të Republikës së Kosovës. Ne patëm fatin që të zgjedhemi 7 nga ta. Natyrisht, disa nga ne, si që kemi vjosën, Vjosa Osmanin, zonjën Vjosa Osmanin, tani më presidentit të Republikës së Kosovës, dhe ti marim 3 pozita në qeveri, si që pozita zëvënës kryeministrit, dhe ministrit të jashtëm dhe ministrit të bujqësisë, gjithashtu kemi edhe 2 zëvënës ministra dhe presim që në ditët në vjem kemi edhe pozicionet të zëvënës ministrave edhe të tjerë. Do të është për nga kështu në hierarkia qeveritare, ne kemi pozitën e parë, si që është pozita e presidentit dhe pozitën e 4, si që është pozita e ministrës së jashtme. Tani, ne pas korjes që pritet të suksesit në marrjen e numrit të madh të komunave të lëvizjes vetëvendosje, lirohen edhe disa vende në parlament të Republikës së Kosovës, do thotë mendohet sipas sondazheve natyrisht se disa deputet shumë të suksesshëm që janë brenda kësaj legislature do të garojnë për kryetar të komunave që i takojnë listës Vjosa, që i takojnë që i takojnë lëvizjes vetëvendosje thash. Dhe natyrisht me marrën e këtyre lirën edhe disa vene ku pritet të vinë edhe 2 deputet të listës guzat. Do thot ne si komponent politike e orientimit të djallë që kemi thënë që do të jemi në bashkëpunim me lëvizjen vetëvendosje, do thot do të jemi kredibil edhe më tutje brenda parlamentit. Ju po e thoni që ku jeni me takime, jo, ku jeni me formimin e subjektet një udhëhecë e listës politike, ashtu është përmendur Donika Gërvalla. Ashtu është thënë, edhe vetë Donika Gërvalla e ka thënë në emisione televizive, ashtu e ka thënë edhe takimet me ne të cilat nuk janë të rralla, mirë po nuk janë edhe aq shumë të shpeshta sa të dëshiruara. Unë kam insistuar, zotrina im, kam insistuar, tash lejoni të shpreh me të vërtetën, kam thënë që ne subjektin tonë politik është deshur ta kemi qëmati, në mënyrë që kështu më shumë mund të ndihmojmë edhe qeverinë, dhe kështu më shumë mund të ndihmojmë edhe lëvizjen vendendosje, dhe kështu më shumë mund të ndihmojmë nesër në korrin e suksesit në zgjedhjet lokale të cilat do të kemi në Prag. Ne jemi më shumë të gatshëm, deputetët e qytetit të Ferizaj dhe disa të tjerë jemi shumë të gatshëm që në sa më parë të kemi të formojmë, të konstituojmë subjektivitetin tonë politik i cili do të ketë edhe një emër e një mbiemër. Jemi vanuar deri tash, e vlerësoj si vanes, por shpresoj që ditët në vijim do të kristalizohet çdo gjë. Sot veç kemi një mbledhje mjaft të rëndësishme të grupit tonë, të cilët kemi qenë gjatë fushatës bashkë, ashtu aty do të jenë edhe ministrat, edhe deputetët, edhe zëvendës ministrat, edhe të gjithë, dhe do ta bëjmë një itinerar, do ta bëjmë një planifikim dhe një vizion se çka po na pret neve. Pra do të vendoset a do të vazhdoni të jeni subjekt politik apo do të shuheni? Do të vendoset vizioni i jon që të ecim përpara si subjekt politik. Un dhe disa deputet dhe shumë për shkas të mi dhe të gjithë ata koordinator të cilët janë marë me ne që ne sot të kemi suksesin këto, që ne sot të jemi deputet dhe dikush ministra, ata vlerësojnë së bashku me mua që ne në asë një formë tjetër nuk duhet të vendosim përves që të jemi me identitetin tonë politik partijak në përgatitje për garim në këto zgjedhjet lokale. Natyrisht, gjithmonë në përkraje të
që sistemi në kohezion të përbashkët me partinë e lëvizjes, e lëvizjen vetëvendosje.